Zotri Ilir, kjo ka gëzuar të gjithë ata që kanë shijuar këngën tuaj, të gjithë ata që kanë bashkëpunuar me juve, të gjithë ata që kanë gjetë vetveten në këngët tuaja, të gjithë ata që kanë përjetuar copëza jetën nga këngët dhe krimtaria juaj. Megjithatë, neve kemi marrë disa impresione të njerëzve që kanë qenë afër apo brenda krimtarisë tuaj dhe do t'i dëgjojmë, do t'i ndjekim bashkë impresionet e tyre. Desha them vetëm këtë, që këtë çmim unë ndaj me të gjithë miqtë e mi, bashkëpunëtorët e mi, me të cilët kam punuar të tërë jetën, me Xhevdet Gashin, me Isosjen, me Fahri Beqirin, me Naim Gjoshin, me Koronën, me Valton Beqirin, me Miri Ebrahen, me gjithë njerëzit që kam bashkëpunuar dhe e ndaj bashkarisht me gjithë artistit e Kosovës dhe popullin e Kosovës. Është një lajm shumë i mirë që Zoti Ilir Shaqiri ka marrë një çmim kaq prestigjioz nga Presidenti i Republikës së Shqipërisë. Është një lajm i mirë edhe për kulturën tonë në përgjithësi. Zoti Ilir Shaqiri ka kontribuar në kulturën tonë në fushën e muzikës për mbi 20 vite dhe veçanërisht këto 20 e sa vitet e fundit ka qenë jashtëzakonisht aktiv dhe i pëlqyer. Unë kam pas fatin dhe knatësin që ta njo për shumë e shumë vite dhe ta përcjell edhe punën e ti profesionale dhe karakteristika që do ta veqoja që e dalën atë dhe e bënd të veçant, mendoj se është fakti që aja s'njëherë nuk ka bërë kompromis me vlerat e ti krijuese, asnjëherë nuk ka bërë kompromis me vlerën muzikore të cilën e ka përfaqësuar, por edhe me pjesën tjetër që ndërlidhet me vargjet dhe me tekstet të cilat i ka kënduar. Regjistri i veprimtarisë së tij është jashtëzakonisht i pasur dhe mund të them se në një të ardhme të një gjenerate të re do të flas edhe si një histori e kënduar për shumë e shumë dëshmor, për shumë e shumë heronj, për shumë e shumë ngjarje të cilat e kanë karakterizuar pjesën më të lavdishme të historisë tonë, luftës në çlirimtare të UÇK-s. Edhe njëherë dua ta falenderoj për këtë kontribut dhe po ashtu ta uroj për këtë sukses të merituar. Mikun tim dhe besoj mikun e të gjithëve përmes muzikës Ilir Shaqirin, e vlerësoj shumë. E vlerësoj për kontributin e ti shumë dhe më thënës në artën e muzikës. E vlerësoj për ndikimin e muzikës së ti të drejt për drejt në ngritjen e vetëdijes kombëtare. Dhe konsideroj që këto dhe argumente tjera ishin arsye që Presidenca e Shqipërisë t'i ndanë atij çmimin në emër Prashëriar, artisti merituar. Një çmim i cili e nderon jo vetëm Ilir Shaqirin, por e nderon bar Kosovën. Realisht këtë mirënjohje duhet ta shikojmë në një kontekst më të gjerë. Mendoj se është nderim për gjithë kolekte e Ilirit, jo vetëm për Ilirin, por gjithë kolekte e Ilirit, gjithë estradën, gjithë artistët, të cilët në një kohë shumë vështirë, edhe politike, edhe sociale, edhe shoqërore, kanë dhënë kontributin e tyre maksimal për të mirën e përbashkët. Prandaj unë besoj që kjo merit dhe kjo mirënjohje na bën nder të gjithëve dhe një herë të shpresojmë që edhe herë të uroj Ilirit këtë nderim dhe të dëshiroj jetë dhe punë të mbarë. Ilirin e njoh ka 20 vjet më tepër, po thuaj që momenti i njoftimit me te ka qenë edhe fillimi i punës me te. Kam punu me te do të plot 20 vite dhe vazhdoj punën me te. Kështu që kur ndëgjova lajmin për dekoratën që mori nga Presidenti i Shqipërisë, isha këndshëm i befasum. Edhe pse në momente mu kujtu revolta e shkrimtarit tonë Ramiz Kelmendi për qytetin e vetë të Pejës.
Çka të flasë për kongën e Ilirit? Kongë, urtimi i kësaj shoshtrije deri te Iliria është për cilë me ngritje dhe me ramje të moralit të shoqërisë. Gjithsesi konga e Ilirit ka ndiku mjaft në ngritjen e moralit për me ardhë deri te Iliria. Pra, konga e Ilirit vazhdon të jetë e rëndësishme në muzikën tonë. Ilir, kemi dëgjua impresionet e artistëve të tjerë. Të gjitha këto sigurisht kanë pas parasysh presidenca e Shqipërisë, tërë krimtarin tuaj, punën tuaj të madhe e të bëjshme. Sa këngë keni krijuar për vete dhe për të tjerët? Nuk e di, tash po merret korabi se ka fillu me i shkrujt me notat të gjitha, edhe po e di që janë digun afer 600. Afer 600 këngë. Na i mundua t'i falenderoj, ta ishin miqët e mi, e unë pak ta nuk mund t'i shaj që e mësot, pak ta as këtë dekorat nuk do t'vinte në Kosovë. Si së thot ajo fjala e urt populore, trimi mirë me shok shumë. Këta ishin krahët e mi që më dhanë edhe këtë... Unë gjatë gjithë karjerës si me 30 vjeqare, 32 vjeqare më sakt, kam marrë shumë për i tyre dhe kam pas fatin të punoj me këta profesionist të fushës e këngës, të fushës e filmit, të regjis, të poezis dhe gjithë ajo ka ndikuar që unë të vazhdoj dhe të marrë sërshas në asni moment nga ajo që quhet e bukur e këngës shqiptare, në këngën shqiptare, në muzikën shqiptare. Temat që kanë bizotruën kanë qenë të kohës, kanë qenë rezultati motivimit të të lexuarit, të mjaftushëm, të tjetuarit në mes të këti populli, temat të vetë këti populli, të jetës sociale, të natyres, të historis. Populli e thëtë shumë bukur. Kur lindë një fmi, i thonë urimin më të mirë, ja bëjnë, i thonë, i njaft kohës. Jam përpjekur që me këngët e mija të njaj kohës. Dhe ju e dini, gjatë krimtarisime, dhe më thanë, që nga fillimet e viteve, pas vitit 1981, pas demonstratave në Kosovë, jo vetëm unë, po e gjithë estrada e Kosovës, ishte e lidhur ngusht me ndjenjat e popullit, me dëshirat e ti, me aspiratat e ti, me ndjenjen e ti që ta refuzoj në gjdo mënyrë, me gjithë shka që mundet, pushtusin atëhershëm. Dhe kështu ka vazhduar që nga vitit 81, pastaj vitet e 90 ishin bashkimi shqiptarve në ato momente kur i madhe Anton Qeta bashkoj gjithë shqiptaret në faljen e gjaqeve. Pastaj gjërat e tjera që i ndodhen popullit shqiptar në për vite, të gjitha këto momente jam interesuar të evidentoj përmes muzikës, përmes këngës. Gjithmonë kam dëshiruar dhe jam interesuar shumë që në këngët e mija të jetë fjale e bukur, të jetë teksti do me thënës. Fillimet e mija me këngët e mija kanë qenë me poetet të rilindjes kombëtare, pastaj kam bashkëpunuar me shumë poet të tjerë, si nga Kosova, ashtu dhe nga Shqipëria, me Tahir Deskun, me Adem Gashin, me Gjok Becin, me Agim Doqin, dhe me poet të tjerë, po edhe me kompozitor që gjithmonë kam zgjedhur ata që jenë majat e muzikës shqiptare dhe kam arritur që këngët e mija të jenë një farloj evidence e asoj kohë dhe e kohës në përgjithsi në të cilin kam përshkuar unë si këngëtar
i kësaj periudhe të gjatë kohore prej 32 vitish. Ju pyta për numrin e këngëve, pikisht për dalë të kjo përgjigje që na vatë, ju eksploruat në një farë forme gjithatë, edhe tematike në këngëve tuaja, edhe tekstet, edhe melodit, bashkëpunimin me njerëz prominent, me njerëz e majave, edhe keni goditur majat. Është bukur, unë personalisht edhe gjithë komunitetin shqiptar jemi të nderuar me çmimin Naim Frashëri, si i art, artisti merituar, dhe në realitet, edhe unë personalisht, në emër të gjithve, shprehi falënderimin për presidentin Bamir Topi dhe për gjithat staf që janë përkujtuar dhe kanë hap këtë pistë që besoj që do të jetë tash e pambarim në të ardhmen. Faleminderit shumë. E kam zgjat dorën se është një këngë që unë e dua shumë. E dua shumë. Më pëlqejnë shumë këngët tuaja. Ta kam thënë. Dhe kam dëshirë sikur ta marr një aprovim. A këndoj unë? Patjetër. Me kënaqësi.